porosit industriale në Gjermani shënuan një minus 10.7% në mars, si që raportohet nga të dhenat e publikuar nga enti federali statistikave. Kjo është shifra negative më rëndësishme që nga viti 2020, kur rënja u lidh me pandemin COVID-19. Në janar dhe shkurt, porosit ishën edhe më të larta se në muajnë e kaluar. Në tërmujorin e paru shënuan një rritje e letë për 0.2% krasuar me tërmujorin parardhës. Veçanërisht i goditur ka qenë sektorin i ndërtimit të mjeteve ajrore dhe hapësinore, mjeteve ukurudhore, anijeve dhe mjeteve ushtarake, ku porosit janë ulur me 47.4% krahasuar me muajin e kaluar. Ndikim të fort në rezultat ka pasur edhe prodhimi mjeteve motorike dhe komponenteve të mjeteve motorike me minus 12.2% krasuar me muajnë parardhës. Si pas Ministrisë Federalet e Ekonomis, Më pak porosi ka pasur edhe në sektorin e prodhimit të metaleve dhe inxhinierisë mekanike, nga ana tjetër, porosit nga prodhuesit e produkteve farmaceutike janë rritur, duke përjashtuar porosit në shkallë të gjerë, marsi ul me 7.7% në krahasim me muajin e kaluar.